Abu Bakr radiallahu anhu është rrok një herë me Omerin, edhe Abu Bakr I ka pas fajet, e I ka thonë Omerit, baban halal, falma. E Omeri radiallahu anhu s'ja ka fal. E Abu Bakr radiallahu anhu shku të Rasuli a.s. Sa që I ka ngrejt teshat e tina kështu nalë, edhe ka isë shpejt, ka shku të Rasuli a.s. E kër e ka pa Rasulullah a.s. të ardhe, ka thonë, shoki ju e pas ka një problem. E kur ka ardhë Abu Bakri, I ka thonë Muhammedi a.s. Qëka është problemi? I ka thonë Abu Bakri, ka thonë ja Rasulullah, ju mrok me Omerin, edhe une I kam fajet. E I kom thonë falma, po nuk po ma fal. I ka thonë Muhammedi a.s. Ta falë Allahu ty, Abu Bakr. Allahu ta falë ty. E njëtën kohë, Omeri radiallahu anhu I ka ra pishman që s'ja ka falë. E ka shku të shpia me lyp. Kur ka shku të shpia se ka gjetë. Kur nuk e gjanë të shpia, Abu Bakrin ku e gjanë? Të Rasuli a.s. E u shku Omeri radiallahu anhu të Muhammedi a.s. Por shkak se ka di që aty e gjanë Abu Bakrin. E kur ka ardhë Omeri, kur e ka pa Muhammedi a.s. që po vjen Omeri radiallahu anhu, ju ka skuq ftyra, ju ka nzi për të kushnit, që është ba shumë nervazën ta, në Omerin. Edhe pse, Abu Bakr I ka pas fajet. E kur e ka pa Abu Bakr, që është hidhru Rasulullah a.s. në Omerin, ka nisë mutut për Omerin. Për shkak se mu hidhru Rasulullah a.s. në dikan, është qështje madha musliman. I ka thonë, ja Rasulullah, unë I kom pas fajet. Ja Rasulullah, unë I kom pas fajet, jo kë. E I ka thonë Muhammedi a.s. Për më ka dërgu Allahu a.s. Kejt jo, më keni përgënjështru. Kë më ka besu. Kejt jo më keni përqesh, më keni përzan. Kë më ka përkrab me pasurin e tina edhe me vetën e tina. Apo malen e shokën tam në rahati. Malen në rahat. Për kësana e kupton pozitën që ka pas Abu Bakr radiallahu anhu të Rasulullah a.s. Edhe pse kë I ka pas fajet. Mirë po, për me kuptu musliman. Edhe Omer radiallahu anhu ka një pajtimit mja fal. Për shkak se nuk kanë diçka që nuk falet. Megjithatë pozita e Abu Bakrit të Rasulullah a.s. më ka një zakonisht e veçantë.